Personi në këtë foto është 22 vjeqari, dërvi shasi me profesion mjek, kirurg i akuzuar se shfidoj seksualisht një të mitur për një periut 2 vjeqare. A ju vë në pranga ka komisarit komisartit nëmër një i qytet pas një kalzimi. 22 vjeqari që është faq vetën si pesimtar musliman me sot se paracis e paracisi si bashkortën e ti të katërt. Të një taburim e thanë se o ajzë asotër 16 vjeq në vërgjësi ka qëndru në banesën e mjekut hasi. Ky fundit jeton të me tri gratë tjera të cilët po ashtu i prezenton si të si bashkortë mbi bazën e bindjeve fetare. Kjo alibi e ngritur nga hasi duke si nuk ka qenë bindëse për policinë në shtetit për cilën ka kryu arrestimin fil pas administrimit e kalzimit. Ora njës mëson se emitura ka depozituar disa provat të cilët janë administruar nga etuesit dhe po këqyren për të mësuar më shumë lidhjen në tyre. Dërvish hasi është një emir njërë për agjinsit e etimi dhe ato lizbatuese. 42 vjeqari ka qenë personit dyshuar nga si i përfshinë një grup që furnizon të maharë në bazat kriminale brënda dhe jash vëndit. Ishte dëshmija në verër jamakut, i penduar drecis, që nëzori e emin e ti në pa. Me 23 janar 2019, mjeku dërvishasit, ju vunjë të rëtojnë në mjetin e ti parkuar pranë gjamiz gjura në zonën në Ojakut. Një.